Ndeshja Bylis Laçi është shoqëruar pas ditën e së shtunës me një incident teksa presidenti i ekipit të Bylisit, Besnik Kaplanaj, ka sulmuar fizikisht të delegatin e Federatës Shqiptare të Futbollit, Besnik Çelën me shkop gome. Ngjarja ka ndodhur në dhomat e zhveshjes pak momente pas përfundimit të ndeshjes mes Bylisit dhe Laçit e zhvilluar në qytetin e Ballçit. Në një prononcim për një report, Besnik Çela ka rrëfyer se Besnik Kaplanaj e ka qelluar disa herë në kokë me shkop gome. Nuk e di arsyen pse më kërcënoi dhe më qelloi, ka thënë Çela. Më pas ai ka marrë mjekimin në spitalin e Fierit, ndërsa pak momente më vonë ka firmosur edhe denoncimin në komisariat. Ndeshja mes Bylisit dhe Laçit nisi 20 minuta me vonesë dhe ishte e kontestuar gjatë gjithë 90 minutëshit. Përplasjet mes Çelës dhe stafit të Bylisit kanë nisur që në fillim të ndeshjes, pasi delegati nuk ka lejuar që të nisë ndeshja, nëse nuk do të dilnin nga stadiumi të gjithë personat e paautorizuar, pasi ndeshja do të zhvillohej pa tifoz, duke qenë se fusha ishte dënuar nga disiplina.